sot me cilët janë skenarët kryesor Zoti Shehu dhe ka parë në media që mund të ketë ndoshta dhe tensione apo nuk janë pjesë të skenarëve? Unë do të them se gjithmonë protestat e Partisë Demokratike kanë qenë historinë e saj paqësore, të vendosura, qëndrese, por ama duke respektuar padyshim parimet e demokracisë dhe parimet e lirive të qytetarëve. Protestat e sotme duhet një proteste fuqishme, me pjesëmarrje masive të njerëzve, nga e gjithë Shqipëria, jo vetëm nga Tirana, do të jetë një proteste cila do të tregojë pikrisht indignatën, protestën, zemrimin e qytetarëve ndaj situatës kaq të vështirë që po kalon vendi sot, ndaj varfërisë së thellë, ndaj shkeljes parimeve, ndaj shkeljes lirive të demokracisë, të cilat janë evidente, por që kanë arritur kulmin me burgosjen politike në Shqipëri të kryetarit të Partisë Demokratike, liderit të opozitës, zotit Sali Berisha, i cili mbahet i burgosur politik prej kaq muajsh, pa një akuzë, pa një proces gjyqësor të filluar, pa asgjë, dhe që faktikisht gjoj që shtohet akoma më shumë koha, kërkohet të shtohet koha e hetimit, kur ai hetim ka dështuar pa filluar ai në mënyrë absolute. Të burgosësh të mbash lider në një partie politike është një ngjarje më e rëndë që mund ndodhi ndaj asaj force, veçanërisht kur bëhet fjalë për kryetarin e opozitës, Berishën, gjë e cila padyshim bie ndesh me parimet më të thella të demokracisë dhe tregon represionin që ky regjim realizon mbi qytetarët e tij. Protestat protestat do ketë qëllim thirrje për lirimin e liderit të opozitës apo kjo është një nga qëllimet? Duhet të jem shumë i sinqert. Po. Nuk mund të ketë protestë në Shqipëri dhe lëvizje të opozitës që mos të ngrëri çështjen e Sali Berishës. Arrestimi i Sali Berishës dhe mbajtja e tij në izolim është do të jetë kryefjala e lëvizjes së opozitës, sepse një force politike që i burgoset lideri i opozitës absolutisht i kryet një represion i jashtëzakonshëm dhe jo vetëm kundër së saj, por dhe kundër demokracisë tërësi. Partia Demokratike kaloi një moment të vështirë, u tentua të nxjerrë jashtë ligjit, duke manipuluar me gjyqin një proces absurd të turpshëm që kërkoi të zhbëj emrin e saj, simbolet e saj, liderin e saj. Dështoi pra projekti për të nxjerrë jashtë ligjin Partinë Demokratike. Tashmë është projekti i mbajtjes së burgosur politik të liderit të opozitës zotit Sali Berisha. Dhe padyshim kjo përbën një nga elementet kryesor të protestës dhe të ngritjes zërit të opozitës shqiptare, se stacionon rënd demokracinë dhe lirit e njeriu, jo vetëm të Sali Berishës, por të gjithë qytetarëve shqiptarë.